nana e la buca una moge. Baboi dredit e gjatat mustache. E dija që diçka nuk shkonte mirë. Ti pësja, më vinte aq vështirë. Përgjigjen madha në krismat e pushkës, se na kishte rrëthuar flaka e luftës, këllëshqit e shkinës, e na në ljokën pabi, e malkuar nga zoti, qafsh mu e sërbi. Baba gjyshi, e në raza, e kishin dhonë betimin, burra, fëmijë e gra, me e bakimin. Baca dem, e mori pushkën e kra, e tha, i gjallë në duar dhe fleshta, kur s'ka vera. Urita në pjumba, e duar të hekurta, nuk e di atë si s'me mori vdekja. Ndoshta shpëtova, trishtimin për ta rëfyer, ta shkrua histori, kur me për të mos u shlyer. Më shpëtoj buka e magjës që e kisha mbi kokë, gjaku i familjes që bëllon mbi tokë. Më shpëtoj dore të madhit zot, edhe pse shtëpia digje në barat. Shpëtove e gjallë ndër 56 kufoma, zëri im a dit u bëje hona. Lajmë për të gjallë që këshin betur, më va kryja manetin e atyre që këshin vdekur. Me ka pushkët, me dalë për male, të bashkuar për liri, ushtria shqiptare. Në lokja, me marë ljepin në shqetull, nuset pran burrave barotin mbi vetull. Motrat, me gatu bukën, mos me derdhë me latë, me ullut për trima, o, oh, i rujtë i madhë zatë. Edhe fëmijët, më bo shtarë para kohë, të gjithrojtarë në gjdo pëllantë kësoj toke. Bashkë me do krisë më pushke, edhe baba homës jata kongës. E sotë, nga njëherë lotët së mundë me ndalë, ndoshta ju po me ndalë njëse po njëj veç malë. Mua, më shumë me tjep zjarë i të gjallëve, se sa mali pashuar për ata që janë dërbarre. Ata nuk e dhe njëtë sa përsvje faqe, për se cilin nga ne me tu në faqe. Më shken një kurë mbi gjakun e njo, se pasha shpirtin e tyre, zot ju dhe nan. Amanet, mësë mu hasë mu kurë me zveti, bashkoni sigur në luftë, o burra shteti, se po nuk më të bashkë, e me punu me drejtësi, kam ju malku lufta, mos me gëzu këtë pavarësi. Unë, tje, atje, ishe vetëm ja dëshmitare, sot, këto, jam amaneti të barve, ba